Mirë po, ndjes, pa brendit e Serbisë, për të kuptuar, kur thua kamion serb, kamion tregtar, apo kamion ushtarak? Ushtri serb. Ah, okay. Po, ushtarak. Kamion ushtarak. Kamion Po, po, po. Dhe ky kolegu nga Kamenica kishte dokumentuar këtë edhe përmes një video e cila ishte vërë virale gjithandej në për mediat kosovare, me që prapë e fjallë për futjen e një pjesë të, një pjesë, disa ushtarve të ushtrisë serbe me kamion ushtarak brenda kufirit me Kosovën, të cilët ky kolegu një kishte dokumentuar përmes videos dhe pastaj këtu pamje morën dhe inkru gjithandej Kosovës në për mediat kosovare. Më thej që kishte patur një lloj reagimi të forcave të policisë apo ushtrisë kosovare në rastin konkret. Njëri ishte shfaqur edhe policia Kosovës për të ofruar siguri siç bën ndam në tërë territorin e Republikës së Kosovës. E shikon si një lloj provokimi u rall si gazetar duke qenë se po ndjek çështjet të Kosovës, po. Vučić ditë të bëj kësi loj manovrash në kufirin në Kosovën, unë nuk besoj se është vullnet i liri vet atyre ushtarve të cilët afrojnë atë shport në kufirin në Kosovën, mirë po për të ngjallur debate dhe për të zhvendosur vëmendje nga zhvillimet brenda Serbis, Vučić hën pasere ditë të bëj kësi loj manovrash të cilat pasaj e zhvendosin vëmendjen me dëvërtit, me që bëhet mediale dhe pasaj kemi një diskutim dhe debat të tërë që zgjatë ndoshta me ditë të tëra lidhje me këto veprime të ushtrisë brenda ose ofërt të Republikës së Kosovës. Po, ti e shikon si një lloj veprimi nga ana e Vučić këtë pjesë, sepse po thoj edhe pak më përpara që nuk është diçka e rastësishme që vetë ushtarët janë afruar për të tërhequr vëmendjen për shkak të situatës ekonomike politike brenda për brenda Serbisë ke fjalën, apo jo? Vazhdimisht Vučić sa herë që është në pyetje rrezikimi i pozitës së tij brenda për brenda Serbisë dhe sa herë që ka protesta masive, gjen një kauzë të rreme për Kosovën dhe ja servon atë publikut serb që sa ai po e mbron Kosovën dhe kësaj ai është rojtari i Kosovës. Këtë e kemi të kjo në çdo paraqitje mediale të tij, pra Vučić ditë luaj, gojja mirë nacionaliste mbi lejë gojja më mirë se kurti dhe çdo lider tjetër i Ballkanit. Ural, përgjatë kësaj kohe, se un sigurisht ditën e mbrëmjen e djeshme mundova të shihja se çfarë reagimesh do ketë. Deri sot, ora është 10:56 minuta, kemi parë reagime nga ana e ndërkombëtarëve për këtë rastin? Jeni hasur? Ende nuk kam pasur reagim. Unë nuk kam hasur në ndonjë reagim që kanë bërë ndërkombëtarët. Megjithatë, e kujtojmë që kemi edhe arrestimin e një ushtari të UÇK-s në kufirin e Serbisë dhe Ministria e Punëve Jashtme e Kosovës kanë njoftuar që kanë dhënë reagimin e tyre në raport me shtetet e Kuindit dhe kanë njoftuar të gjithë ndërkombëtarët që ndodhen brenda Kosovës në lidhje me situatën. Tash ndodhen në pritje të një konfirmimi nga Ministria e Punëve Jashtme të Serbisë për detajet e arrestimit dhe e kemi të qartë pra politika kosovare me domos nuk po mund të shkoqitet dhe të shkëputet nga Serbia pa shkak zonave të ndryshme të shumta që lidhen kryesisht me çështjet e sigurisë dhe me çështjet të aspekteve që lidhen me nacionalizmin. Ural, bëre mirë që e solle në vëmendje, ky ka qenë një reagim i bërë para 13 orësh, po ashtu mbrëmjen e djeshme jemi hasur. Unë kam këtu përpara reagimin, nëse më lejo shkurtimisht ta lexoj dhe më informoj nëse ka diçka të reja apo çfarë diet me çështjen. Mediat serbe thot Ministria e Jashtme e Kosovës dhe Diasporës, pra Ministria e Jashtme dhe Diasporës për Kosovën, që mediat serbe kanë përcjellur sot deklaratën e ministrit të brendshëm të Serbisë, i cili thotë që policia e Serbisë sot 12/8/2024 ora 6 të mëngjesit në vetkalimin kufitar serbi-hungari në është arrestuar një person me inicialet MI, shtetas Republikës së Kosovës në akuzat për gjoja, krime të luftës kundër popullsisë jo shqiptare gjatë luftës në Kosovë në vitin 1999. Ministri i Brendshëm serb pretendon në deklaratën e tij se rasti ka të bëjë me gjoja rrëmbimin e një çifti bashkëortor të etnisë serbe në Prishtinë në qershor të 99-s, të cilët sipas pretendimeve janë qenë kanë dërguar në një burg të improvisuar ku i qenë kanë nënshtruar dhunës fizike dhe psikologjike. Shtetasit Kosovës MI, organet policore kanë shqiptuar masën e arrestit prej 48 orësh, ndërsa thuhet që pas kësaj periudhe ai do t'i dorëzohet prokurorisë së lartë për krimet e luftës së Beogradit për procedura të mëtejshme. Gjithashtu thuhet në këtë njoftim të dhënë nga vetë Ministria e Jashtme se rrethorës 8:00 të mëngjesit një pjesëtar i policisë së Kosovës është ndaluar dhe u mor në pyetje nga policia kufitare serbe në pikën kufitare të Merdares, ndërsa po udhëtonte me autobusin për Serbi drejt Republikës Federale të Gjermanisë. Pas disa orësh ndalimi, zoti Berisha, zotria në fjalë, u lirua dhe po vazhdon udhëtimin drejt Gjermanisë. Mirë, të ndalemi për këtë arrestimin e ish luftëtarit të UÇK-s, të paktën
nga çfarë arrita të kuptoja dhe nga ky postim i bër nga Ministria e Punëve të Jashtme, dhe pse her pas here, sikur se po lexoja, ka përdorur dhe fjalën gjoja. Duke hedhur poshtë besoj një pjesë e deklaratave të dhëna nga ana e kryeministrit të Serbisë. Çfarë dihet Ural? Tashi Serbia gjithherë vepron njësoj me ushtarët e Ushtrisë Lindore të Kosovës. Sa herë që një ish ushtari i Ushtrisë Lindore të Kosovës kalon ose futet në territorin e Serbisë, ai përfundon i arrestuar, kush do të qoftë ai. Pra mjafton që të jesh në listën e ushtarëve të UÇK-s, që të mos guxosh ta kapërcesh kufirin mes Kosovës dhe Serbisë apo nga një ndonjë kufi tjetër të futesh në Serbi. Kjo është lojë që vazhdimisht e bën Serbia, me që të gjithë ushtarët e Ushtrisë Lindore të Kosovës akuzohen për krime lufte kundër popullatës civile serbe në Kosovë nga vetë Serbia. Ashtu si pra shumë kriminal serb kanë kryer krime lufte në Kosovë dhe